ceketimi giyelim. Let go. Mere. Mosi besa. Let go. Mere. Mos mangut ugan. Mos mangut ugan. Juaj mos besofsh. Jo. Jo. Juaj. Juaj. Si a si pari. Asi më rami që qënë dorë në babë. Mos! Largo. Se doli bolë që ma vrave migjën. Ta shtonë edhe nënën të ma ndyësh. Largo! Se po tri e dora. Largo! Dalj! Qa ki, a e mirë? Qa pate? Asë, asë. Bashkëluftar të mi, edhe ju o malësor të tjerë të bjeshkëve të namën. Jemi mbledhur sot për të rivarosur eshtrat e Col Bardhi, Trimit, të cilin isha nderin të isha komandanti ti. Shumë të rinje kanë lidhur jetën e tyre në altarin e Lirisë Kosovës. Dhe pra, kanë qenë këta luftëtar të njohur, edhe të panjohë. Eshtrat e tyre prehen kudo, në bjeshkët e namën. Dhe sot, eshtrat e Col Bardhit do të prehen këtu, në rrugovën e ty. Lavdi Trimit të rënë për liri. Burra, ne po shkojmë. Faleminderit shumë për mikprit. Ai ke të provuar për me këtë faleminderit. Po flet si me qenë amerikan. E kam unë tim që bëra amerikan. Ti je në shtëpinë tënde dormik. Po malo, po kemi punë. Ju falenderoj dhe më vjen mirë që njofa nga afër rrugën. Edhe neve na vjen mirë se të njohim ti. Na ka fol mali shumë për ty, po se të njohim dhe ne. Ë, ti po mendon se do të ikësh? Po. Ai jo, jo. Nuk do të largohesh nga këtu. Çfarë do të thyra? Kështu kemi ne në këto anë. Nuk mund të largohesh pa dhën leje më i moshë. No, ja. Sa malet. Pa nuk e thot kjo kanuni maleve, se miku është durate zotit dhe nuk bëndja prishë shqefin. Zdia thot kanuni asot, po ti nuk jemi këtu. Mi e zot shpije. Malo, ti e morë komandantin e unë selshej shokun e ti. Pa që faqen e bardë, o zhuj burri. Dilo mik. Oh.
Si të du. Interesant. Sikur nuk jemi në kohën tonë. Edhe nuk jemi në kohën tonë. Sonte kohët e shkuara kanë zbritur dhe kanë pushtuar këtë dhomë. Bashkë me të dhe herojt kanë zbritur nga legendat që të presim mëngjesin bashkë me ty. Ta janë herojt e vërtet të bjeshve të shajta. Po abitësh, mos kujto se jam i dehur. Jo, të lutem, vazhdo, nuk mendova ashtu. E, ke drejt abitësh. Edhe unë habitesha dikur, kur baba jem fliste fjallë t'ila. Kam qenë i ri, shumë i ri. Para më ndo, dimër, acarë, bora deri në grykë. Zjarë jo gjakët, shkëndijet nga zjarë jo gjakët. Drita nga lampa vajgurit, lahotari në mes, e me qenë fjallë t'ila, për besë. Mamën le ka mësu historinë nga lautarët, se nga profesorët e mi të fakultetit historisë. Herojt e kanë ashtu, sa jenë legjenda, sa zbresin mes nesh, sa... Unë kam mëndu se këto qurën bjesht në emuna, pas unë gabu. Nuk je as i pari, as i mërami që ke gabuar dhe po ka pa. Emri i vërtet i bjeshtve tona është bjesht e shajta. Armishtani kanë qujtë bjesht e emuna. Dhe kanë qenë të nemuna për ta. Se gjithmonë kur kanë armën apushtuar, eshnat i kanë lënë të. I kanë lënë kokët këtu. Për bjeshtë e shajta, flitet edhe në hartat tona, të vjetra, shqiptare. Në cilat harta? Harta që ruhen në Vatikan. Me gjithmen e kje? Por një mend, në Vatikan, atje ruhen. Pse nuk e kanë publikuar anë e kanë botës, këta nuk e di. Por që janë atje, atje janë. Atje shkruan, malet e shenjta pjese pandar e Alpeve Shqiptare. Po ti je historian? Nuk kam mujt me kry fakultetin e historisë, se vitin e fundit më larguan nga fakulteti. Burgosën e më gjikuan si iridentist. A din ti, s'ka do më thonë iridentist? Qa them? Sikur e kam dhe gju këtë fjallë, po s'jam i sigurt shumë. Lume me mua. Ke drejt që përqesh. Po kujtoj që jam paronzonsave. Që kur nuk i pata. E unë mendoj se ti e katundar. Edhe jam. Pas burgut i ka në Londër. Pastaj më roke lufta për para dhe ja ku jam. Unë është me ikbi katunit, po katuni kur prej te e jo. Katunar se katunar. A, guja. Guja, të kërë që zëmë. Në, falë të dërët, mura. Hajde, mirë, bas. Për të mirë. Hajde, këzorë. Punë në barë, në ullodhe. Pëso bëmë këto punë? Po bëmë gati për dimër. Edhe unë po bëmë gati për dimër, janë fillo vatetësi nga paksat. I rëndushimi këtëre anëve, a? Vetëm se ne të jugut nuk jemi mësuar me këtë shije. Kishte përgatitur gala. Kishte dëshirë të përcjellë të burrin si pas zakonit. Se kështu është zakoni? Kështu si duke të qenga. Grua e u dashka të pregatis të arkën e mortit burit saj. Edhe unë i kësha haruar zakonet. Isha gjatë në Amerikë. Po kërru këtëjva, unë gjallën të qita. Për gjërët kishin ndëruar. Veç malet ishin ato që kisha lënë. Ato nuk ishin ndruar. Kurse ne po. Bile shumë. E po nuk ndrojmë vetëm të vdekurit malet.
O, sot, shi e djelzen, si shtoj zoval. Tua se nuk është stiliste modës, bile më mira në New York. Më të goja atyre që t'kam betur vajza në Amerikë. Nuk e mendoja që mund t'ishte ka që madhe. Atë kujtojt, atë risi e di që t'më zbije në sy. Nuk e di pse e kujtoja vajzë më të vogël. Dija vogël është. E vogël thua? E vogël, pra. Dhe jo vetëm tash për gjithmonë do t'jetë e vogël a ime. E miri, miri. Miri? Pra e të parë për më thretë, shtë? Po, ja që edhe unë e kam ndryshuar. Të tras ashtu si të trasin të tjerët. Kur nuk e menduar se të tasho prap djelëzën time. Tani nuk po i thua di? Jo, nuk do t'i thëmë. Dakor, unë po i thëmë di. A thuaj ti, se ti do t'i bishë mësysh. Ka menduar më të fort, Mal. I fort, ha? Ti nuk e fëmi, prandaj nuk e ke këtë ndjenjë. Uroj që të mos e përjetosh atë që kam përjetuar, unë. Po kur nisi lufta? Që nuk shkove në Amerikë të kvajza jo. Shtirë mund të kuptosh se në qëfar gjeni kom qenë atërë. Në luftën e UÇK-së kom gjetë arsynë e jetësime. Kjo luftë më ka shpëtuar. Shumë njerëz ka shpëtuar e luftë. Qëfar halli po të ti që erdhe që janë ndetë në ndimosh? Hallin tëndë pëllë. Erë dhe takohë me ty. E ke humorin e fort. Nuk është humor, jo. Është ndjenja vërtet. Edhe nuk jam pishman për çfarë kam bërë. A nuk jam dhe unë shqiptar. Është një tjetër dëshmi të merit që ka përjetuar u bërë. Kjo është pia colit. Le të jetë dëshmia fundit e këtij të merri. Ka ndonjë defekt, ha? Jo më poshtë e udhës me kontrolu makinën para se të marrësh rrugë. Kemi rrugë gjatë. Lëri fjalët e njeve se çka tha Mali. Ai burri dhe o te imi është me kontrolu makinën. Po ta qef me nete edhe nëjë ditë. Sa pak nete për burri dhe o te. Po lesëm kute sa në kodër, sa në kodër. Se kam për ty po për veti se ishe i muhabetit. Fjallë ti keme speco zhuj Selmoni. Si jam unë i muhabetit, jo. E, të rritë njera që ma rritë emnin. Unë jam vetëm Zhuj. Pjesa e parë e emnit Zhuj Selmoni. Edhe nga one ju në njojnë shumë mirë Zhuj Selmonin. E unë të thash Zhuj Selmonin se po kom qef me kjenë ti bashkë si Zhuj Selmoni. Trupin e paske, shpresoj se dhe punën e ke si Zhuj. Pa di shka mos u vënë në shkumë se nuk guxoj mi u vënu saj mjetë. Hajde me të mira u pafshim buri. Zotë ju vërshë të bariqet. Rruga më marë e në rrasë. Shumë për jush. Hajde me të mira. Aj, tu nga gjeta. A ka shpik me një brenda? Kusht të tha se dhe t'hymë brënda? Jo, thash, mështu ka lodhë komandanti. Komandanti nuk është lodhë për unë, po që besa. Gali është brënda. Me zjepi inda të vi. Bolka e tu vetëm, e më pyti, tha se, a kom fol me ty për këtë punë. Dhe ti ke folur me mua.
Hajtë se di që të s'ma prish. Shkotit e gala, unë po të ashtë që rekomandantin. Jo, po thjetë për mua shkojmë nga dojt djelë dhe. Shka porri si pulle lagët. Nuk e di. Është tjera parë që e këtu. Jo parë. Shka parë? Se di. Shka të ka thënë djelësa? Të mos jetoj me vetën atë shtëpi. Po të vitë. Sa herë të kom thënë edhe unë ashtu. E di. Por... Çka por? Se di. Mirë se erdhe në shtëpinë tënde, vajza e shtëpisë. Çka janë këta lotë? Gëzimit. A me lëtë pritit gëzimi? Ioni, po. I erdi fundi vujt i son. Pas ka që vdekish. Po e qaj djalit që dhe u qafën nga shkëmbi, pa e ditë që të kishtë pap. I pa ta treguar, po nuk me besonte. E si të besonte, kër është rritë e njëje në tjetërit burë. As me timin. Ton piramida për qenushin tatë? Prince ka emrin. Normal. Piramida të princrit janë. Si që në ato të Inkasve në Ande, apo në Machu Picchu, apo ku dion. Po dish edhe tje për qytete. I di, di. I di. Në profil kryqë i kam sur, po i di. Po bëna i gare me mu? Jo, i thash i di, i di. Djelza e ka me emrin. Apo talësh me mua? Nuk po talë, më po bësha ka. Më pyeta dje edhe unë për këtë qytet e tash di. E qka keqa e di, di? Di. Kur ishim në luftë këshu të quante mali. Di. Nuk e kam ditur këtë. Ja e mësove tani. Si që mësova unë për këtë Machu Picchu në tëndë. Si ishte e puna piramideve? Gjërsa e tonim në Amerikë me malin, ai grumullon të gurë të lumit dhe i vend të kështo, një nga një, përmbi si kjo, si në formë të piramides. E on, me një gurë të vogël, e dhe gjuja mbi piramid, kështo, gati kështo. Këtë luaj bënim edhe këto. Gjërë sa nuk ndodhi, të atë këtësia. Që për vëtë këtësi? Nga i shkëmbë, atje ujku është rëzuar, aksidentalisht. Cili ujkë? Djali Galës. Djali Galës? Ka pas djalë Gale? Pse nuk ka tregu mali për këtë rast? Falë, pse duhet në tregoj mali për djalin e Galës? Pse ka qenë edhe djali ti? I malit? I malit dhe i Galës. Vdeq, ranga i shkombi. Po më vjen që di që nuk të ka tregu mali për të. Jo, më kisha menduar që e vajza ti e vetme. Tani po. Është histori e gjatë. Histori tragjike këtyre bjeshve të namëra,
Sim prova. Gala ishte e dashura e malit. Por prindrit e saj e kishen fejuar ata që ishte në djep me Colbardhin. Colbardhin? Colbardhin. Luftari tim që rivarosu meshtra? Po, bashkë ti. Ka ditur mali këtu po? Po, natyrisht. Edhe gale? Edhe gale, normal. Derisa Krushqit e dërgani nusën, galen, të ke fejuar i saj, mali kishte dalur nga i ven në tentim për ta grabitur nusën. Në tentim grabitjes, mali kishte vrarë punatin e galës. Edhe? Edhe. Në atë sulme dhe malin e kishin plagosur, por që a i matë plak kishtë arritur të tikte, dhe sa ike nuk e kishtë ndalur deri në Itali. E atje unë njoftua me një italiane, shtetas amerikane, ku unë jam frytja se ljubje. Por malin më kishtë arritur vetë në Amerikë, pasi që nëna na kishtë lën me njerë pas lindjes, më kishtë lën inkubator, sepse kisha lindur para kohës. A një azjes për kuptohet? Êshtë firë kuptohet. Bjesh këtë në emur e në këtu. Për në Kosovo organizua falja madhe gjaqeve, mali u këthyën nga Amerika, që pajtohet me familjen e Colit, por pa e ditur se në atë familje porite i fëmija e ti. Pra, pra. Gala, të ke shkuar nuse, kishte qenë shtazën me malin. Edhe dinte Gala këtu? A e dinte Gala për këtë? Sigurisht. Por që unë asnjëherë nuk e kam pyetur. Shumë mal, jam gru martu me. E di. Djalin e ke pa? Unë s'kam djal. Uka është yti. Mali kishte kuptuar tek pasi që ishte pajtu me Colin. E kishte kuptuar që ishte babai i fëmijët cilin Coli e kishte rrit. E kure ka kuptuar Coli këtë fakt? Kur? Pas pajtimit të gjaqe verëve edhe në Kosovë. E rash në dashuri me vllahun tim. Pa e ditur se e kam vllah. Ishte një dashuri fëmijërore. Mali duke dashur të ndërprisë lidhjen time me ujkon, më tregoi mu së pare, por që nuk i besova. Doja të merja ujkon me vete, kur orëzohesha me të. A don të martohesh me motrën? Mos i besa uk! Mere! Mos i besa! Largohu! Mere! Po, pas i vdish, a e kuptuar njerëzit që ishte djali i malit? Jo, e vajtuan, si që vajtuat njeri. Unë u ktheva në Amerikë. Këtu filloi lufta, përfundova studimet për dizajn. Po mali? A i mbeti këto, ta ruan të varin e djalit këti. Që vetëm a e dhe gale a dinë në këtë vërtet. Që sa po presë të më tregosha, ka diska tre, e ti po hishtë. A qëfar të tse, mërë? Sajmiri është akoma në Kosovë. Ani? Apo e për cilëni? Sigurisht që po e ndjekim. Vetëm nga larkë. A e në ata e ndë në Kosovë? Kush ata? Për cilë që tanë, po kush tjetër? Po janë, mërë? Po kështu pra, folë mos më bej numëra. Kush ata? A ja dërgove për e si? Sigurisht ja dërgove. Ashtu si që më the ti. Unë e kisha gati, ata tregova dhe ty ta lexoje. Se kam kohën ti lexoj shkarabinat e tua. A ja dhe sekretarës apo dikuj tjetër? Sekretarës cilësh. A e kesh sekretarën e mirë? Po i tregova prej kujtë është? Sigurisht.
Si ishe i veshur? Si ishe i veshur? Po me mask nuk isha. Se me maska sillemi ne? Kur na i do puna edhe me maska? Po ti e di si vishem un. Te mbajme, parat majme dhe nuk kam nevoj të di si vishesh ti. Po mos mbe numra këtu. Kur të pyes, përgjigj mos si duhet. Nuk i kam në qef numra tu. Mora vesh? Mora vesh. Me Armani isha vesh. U qetësove tani? Sigurisht. Me Armani. Leta din me kë kanë punë ata. Si jemi ne rrugaq si mendojnë disa. Bërë shaka. Ska më shaka. Ska më shaka. Ska pra. Dakord, fra, dakord. Unë për osin e dërgova. Gjithse si kam frikë se i nuk shitet. Cilin e qenë ka i që nuk u shit ka? Se miri, kusht tjetër? A është ai që i thët vetit miri? Pikrisht ai? Shitet. Shitet që t'skeme te. Vetem se duhet ja marim masën e t'ja vëm qmik. Ashtu. Dekord? Unë punën ti me e bërë. Vete mos haro, për Sajmirin thonë që është i nëntokës policisë. Pikrisht, pse është aty ku është. Dhe është, aji që është, jam i sigur që është i shqitëshëm. I njo unë ata. Për i Amerikës i njo. S'ma merë më ndirë. Nuk i e këto për dije. Po për punë. Punë no e mos të ndjëzërin. Kapishi? Kapishi, kapishi. Nëse e komandant, me siguri din t'kalorash, ha? Ta provojmë njërë, pa i provuar nuk i dhjetë. A e din mali për nga i? Nërko që ti ke qenë Amerikë, mali ka qenë të kundi sajë. S'm ka të regu. S'ka pas shfar të regoj. A i ka qenë tek një mikë. A i ka një gjitha në lejë. Oh, ka të nari rogovës. Qytetari botës të e. Doja të vishë dita shikosh Beratin. Beratin? A ke dëgjuar për Beratin? Jo. A, shumë turp. Berati është qytet 2600 vjet para Krishtit. Ka qenë qyteti Pellazit. I pari i fisit ishte Oresti, i biri i Agamemnonit. Nëse ke dëgjuar për Trojen, atëherë ke dëgjuar edhe për Agamemnonin. Si s'kam dëgjuar për Trojen. Kam pa edhe filmin e Brad Pitt. Ne këto se kemi Trojen, po kemi një vend shumë më të bukur se Troja. Quhet Qafa Dasmorve. Mali më ka folur shumë për rrugovën, po për këtë qafën e dasmorëve s'ka treguar. I ka ardhur kaq, se aty për një nusë e ke dasmorë që mbra. Interesante dhe shumë e dhimbshme. Shikosh Beratin? Oh, jo që nuk dua, po nuk kam kohë. Nëse do e gjenë kohën? S'moj se e kam revin ti me New York. Rivalimin e ma gjete ka? Ah, Coli ka që një njeri shumë i mirë. E di? Edhe unë njeri i mirë. Colin e kom njohë kur për hetë parë kam ardhë në Kosovë. Edhe tani që më njohë e mua, nuk do vishte shikosh Beratin ti. Beratin tëndë? Në fakt këtë drejtë. Por unë të premtoj që do të vinë New York dhe do të shikoj atë revyn të ndër të modës. Aha, po, e di se do të vjenë. E kam seriozisht. Më tregoj, e inspiruar nga kjo natyrë këtu për rreth. Kuq, tash më ke folë tamam si mësus. Mësus kam qenë. Po, a? Po. Mali më ka thonë që e biznismen tash, cila është e vërteta? E vërteta është që thotë Mali që them unë, le t'i lem këto kush ishte, çfarë ishte. Kthehemi kësaj të revyës të ndër të modës. Mendja po më shkon aty ku nuk po du. Jo, jo. Dëgjo. Po druaj nga Tori. S'po më kupton. Po më mashtron mentori. E kuptove tash? Si s'duket po më luan në bisht.
Mua djallis me frikson. E lere me aj. Aj e motherfucker. Mus qeshmër. Në Amerikës me ka mashtruar kush, e po mashtrojnë ta katunarë tu. That's it. I am big boss, my friend. Big boss. Kvishi. Shkërdata. Po mi vonon informatat. Qka po do më shumë? Nuk mi interesojnë problemet e ti. Unë i dua faktet. Faktet i dua. Kvishi. Et star. Qka mi kequ veshe cilip? Një fjallë ta dëgjoj. Vesh t'i kusë dhe t'i rasin goj. Qka mi e vesh mërë kështu si ndasa? Ha? Foli mërë qka i e vesh kështu? Leshe, përpër zoti. Ha? Ma mori shpirtin e fshatarë. Shishi, nuk po t'pëlqene, ha? Pse ku t'i pëlqene? Dima, ha? Dim patriot! Dim burizoti, dim koqovari, dim skrapari, dim kosovari, dim... Ma bërë dimin poezi. Që, dimin poezi. Qëfar ti se më ndryshon ati? Unë se kuptojnë, nga është marë kjo demi që më ke varë në qafë mërë shëpë? Dikush t'i thot kosovar, dikush t'i të thot nga skrapari, nga është marë? Po që rëndësi kamarë për nga është? Të tjilët nuk i takojnë Kosovës, a skraparit. Të tjilët i takojnë planetit të tyre, planetit krimit. E se ma bërë demi në fenomen. Po dhe është fenomen, mërë. Fenomen i lojt vetë. Fenomen! Hm? E kisha futë një kavanos qelikut edhe kisha hedhë në qanin, më të thellë që të më së shokë kur dritën. Shep, fëj veç një fjallë. Veç një fjallë dhe ja e dhë pranga në qasë. S'ka nevoj, mërë, për kavanos qelikut, për këtë fshatar, mërë, shep. Nuk meriton, a i meriton vetëm një qeli burgut, qelbët. Shis mu ka kujtua mu kjo zgjedhje, shis mu ka kujtua. Po, sa djali menë, qurë. Jo, po se kjo dhe kote një këmë ndonë, jo. Në qeli. Po nuk do të burgosim, nuk do të burgosish. Po do të mbledhësh fakte, dëshmi, dëshmita që do të dëshmojnë nesë në gjyqë. I ke ti këto dëshmi? I ke dëshmitartë? Nuk i ke, si ka masonë. Përdej nuk jam unë këtu që ta burgos sot e nesë të anëzjerë gjyqi. Jo. Përdej nuk e zgjidhe tjetër pos ta përcjedhish demin edhe demat e ti. Si duke ti nuk e ke të qartë se kë je tu e përcjedhë. E për qarë po më thua tëre që je veshur si për dasëm? Sepse je veshur si të demit, i jo si ne. Prandaj kështu mos më sjedhë ma këtu. Atëherë? Atëherë letë jetë herë e funit që vjen i veshën t'i kështu të unë. Kupton? Unë erë dhe të raportoj. I kera në herë? Ullë. Brënda gjurën veja. Po? Tani po shohë nga po zirohen. Qa ka të re, më refolë? Po qa ka të re, qa të temë? Unë po lëvisë, por nga darë. Në dalë se është si në rësirë, është me të preku. Ore, lere ti e rësirën, gjeje rezën e dritës. Qdo bonerës mund nga kushtoj, kupton ti? Kupton se kam të letë. Shëshi, po s'kemi vu ty në gojnë e ujkut që ta kesh të letë. Ej, e kjetë hera funi që vjenë ti veshë në kështu në zyrën time. E di lidhjen, në bajate, kaq, ik. Malo, po shkon qika. Qka bo kështu? Hop, top. Jo, bre se s'është hop, top. Nuk kam ku tri më shonë. Ti edhe nësi shkojnë punë për Amerikë. Bono, ndalet, përbinë. Edhe kam revinë e modës. E di, po s'ma kanda. Takojti përbije. Edhe ma, si e vetëm? Një sekundë bëhem gati. O njeri, si e të shku ti në Amerikë, për më të shkuajnë. Po shkon, po jo pa të përsjelun. Galj! Vish shpejtë, ikë! Qërë e pak? Lere bre burë, mos u merë me punë t'huja.
E thrasi mjeshtrin, nuk je mjeshtër. Po. Nga ne zguzon njeri ti flasi kështu. Guzoj unë. Kush guzon me ta prish ty se? Nuk është pun guzimi, po kam të drejt. Kus ke pas drejti? Gruaja gjithmon ka të drejt. Topi se lua. Pieni nga një got, ama mos e deproni. Është nga skrapari. A do li dema dhe këtu. Hajt, li. Le se një është, hajt. A që ndërësim. A di këzuar. Qëka është ka që më rëndësi që unë gjithë dhe këtu? Demi për interesohet shumë për Mirin. Ja ka vënë syrin, do t'a blej dhe ata. Edhe te? Se këtë jetër nga një e pas ka blej. Nuk e di se këtë jetër. Po që dikë e ka blej. Nuk është hera e parë që unë marrë veshë prej Demit për punën tonë. Po nga i ka informatat për Mirin, Demi. Këtë se di. Po që a i di diçka, di. E merë një me menë pëse ju kanë thirë së gjithë. Kënë po e pësën. Po ku i keni menë të gjithë? Ju me nërë i betëm ta merë një pogën nga unë dhe të ka përdisëni në për qytetë. Si u thy kjo tavolin, do t'jo thej edhe koka tuja, po e zbulova tratarin me s'jurq. Ju që i njim ledhë këtu, e njini njëri tjetëri, por ka të tjere dhe mbi ju, që ju nuk i njim. Për ju kisha co vurije, ku nështarë do t'm kishin shkel si krimin, por unë jam i fort. Më i fort se ata që mendojnë se do t'me rëgjojnë. Aja dole ta ndjerë është madhin nga dogane. Vetë sa nuk është kryer puna. Fucking lawyer! Dikush nga ju sot nga ka shitur të dogane. Prej sot nuk je pjesë e këti grup. Nuk është faj im. S'ke faj. Nese doganjerët zbulojnë ty, rënohet qdo gjë. Doganjerët nuk do më zbulojnë. Dhe nese të zbulojnë, ti nuk do të flasësh. Kur gojën s'do të hapë? Dë besoj. Ti kishet e drejt. Kur mës do të hapër gojën? Asgjë s'ka marrë vënd. Do të zbuloj shumë shpejt atë, apo ata që na kanë shitur të doganat. Shumë shpejt. Pastruc, largojni kërë shkret. Pastrojni vendin. Nuk lagoj, e? Eh? Askush. Venat. E tik. Askush, e? Mere pak, mere, se nuk mi me hongër vetën. Jo, se kam mërë. Sa pa ta mëndu, me t'largu nga i borgu t'gjarpish, fatkesisht duesh, vazhdosht me rësh me rastin. Për pak nuk e vrava. Nuk e di pse... pse e ndalja dorën. Armën e kisha gati. Mërë burri edhe otë. Po ti edhe po të avrisje. Dë vrami nuk do të ngjadhje. Të tjertë do të shtinin ty. Edhe qka? Kretë punën, që e kemi bo, dhe të ashtë, do të nashkon të kuqë. Shuj, ma mirë që je përmbajtë.
Mos arritet zbulosh se kush ishin pastrusit? Jo, nuk e di. Mirë do t'ishte. Nëse nuk arrin të kuptosh se kush ishin pastrusit, atë të paktën provo të kuptosh se kush nga rrethi i tij e ka denoncuar rastin dogon. Këtë mundesh. Mos po më kërkon pak si shumë. Po këtë punë kanë shefat. Jo. Përveç Demit edhe të Vrarit, askush nga ata të tjerë që ishin në tavolinë nuk e dinin se çfarë malli ishte dhe se në cilën dogan është zbuluar. E zbuloi unë. Tani pse nuk po e burgosim ne këtë kriminal? Sepse duhet kap koka. Koka. Shumë mirë. Derisa të kapim kokën, ne kush e di sa koka do e pësojmë. Është vërtet. Por po se kapim kokën, këtë meduzë nuk mund të vrasim. Demi idioti nuk është koka. Nuk kam qëtë vetë. Ski që kam dhe thonë ti. E jo në është punojmë. Të tjetë vendosin. Po të një qëfar? Të futë është thellë e ma thellë. Të dionë. Do shtë në mesin tonë janë bashkëpunëtorët e ti. Ska ndoshtë ta mërshem. Në mesin tonë janë bashkëpunëtorët e ti. Si që amunë në mesin e tyre. Kush arin të afshem më mirë fiton lojë. Ka që është e gjitha. Këtë luftë, duhet të triumfoj vetëm drejtësia. Asë ne, asë ata. Kupton ti? Qu, ikë. Mora vërë se ka ardhë mirë. Ani, qka? Se qka, duhet të atakoj. Nuk mund të atakosht jate. Duhet të atakoj. Duhet të kuptoj pse Demi do pa tjetër që ta fusin në dorë, Miri. Po, mentor. Ashtë punë e thellë kjo, mërë veshti. Pa, më thellë, të futem thellë, më thellë. Bëllë, bre. Nuk mund të atakosht edhe pikë. Qy bëj që ka drecin që i me lënë? Tërpojnë, marë, më tiranë, mu ga gjamit me kriminelja. Se tërpoja, s'ka kriminelja, kështë? Mos ma i fjallim, thash. Dekor, dekor. Vetëm të thuaj, për qëfar interesohet Demi për Miri? Po, ku e di, mërë, ku e di unë? Unë di vetëm se Mirit i frigon të gjithë. Bile, bile edhe unë. Po ti pse? Pse? Sepse... A i di përse cilin për nesh ma shumë se që dim ne për vetën të unë. E të provët? Ej! Kush vedorë në bi Mirin, ka vedorë bi Ligjin. Mervesht ja, pas mervesht. Qu? Ecë! E dha api sytë mirë, sepse kur nuk e di se kej kej pas shpine. Vitele mirë. Nga shkonë ndë jo, burë malësirë. Po e dhe të pashë më urem vesh qka tjetër. Si që për tjetër. A do ham drek bashkë? A jo, falem njerës, më jem dhe tjilë asë nuk asë nuk pi. Për ti shikoj orë, orari punës kam baruar. Policia nuk ka arar punë, o, miri. Me tavolinën plot, punët bëhen më mirë, apo jo? E po, unë nuk e kam zanot. Duke se u morën vesh. Dakor, të morën vesh, po jo për detajet. A jo, detajet i sil Tori, a i po mërët me logistikë. E di unë ekipin logistikë të Torit, po tjetër mënyrë punë kam unë. Ullu, ullu se nuk të helmaj. Po djali mirë, e diti se jam i tropojz vjetër, muas arseniku së më lenë. E di që nuk e frik nga arseniku, po nga vera e kuqe, ma ke frik. As verës kuqe, tybën i frigohë mas pak, e qoj me gotë ujë po deshe. A ullemi pra? Jo, vetëm nga një gotë se darken e hamë njerë tjetës e pëmë predruja. Ashtu? Se pas kanë gra politët? E po unë jam relikt i komunizmit. Në mundë e prakse. Hajtë këzuar. Këzuar.
Kaike. Kur të pash, nga lodhja më duk se pëmbojnë sytë. A të pëlqyën, Lullet? Më ke befasu. Së të kom prit? Jo, jo, ta shpe kuptaj. Ki ikur se të ka ardinati për fanën time. Jo, jo, po ma hitem. Ju shqiptare gjë gjë merë një seriosisht. Po, unë jam gjysëm shqiptare, s'kom të regua. Mirë, pjesa ime më e mirë është ajo që jam shqiptare. Do t'vi, më s'ke me rak, por duhet sparit pushoj pak. I dua komplimentet, por e dua dhe pushimin, jam shumë e lodhur. Kom pasur një ditë të mundimshme, por edhe të suksesshme. Okej. Shihemi, është shqiptari 100%. Di që kërë këthet, Miri? A i burri dhe do të mlodhe, Miri. Ti po më bërë me dyshu, mëre? Dyshu sa duash, mëre? Po mua më duhet të di diçka, kupton ti? Duhet justifikoj vetën time të demiu. Po, kjo është puna jote, nuk është e imja. Po shumë mirë, atëherë mos fol. Mos fol deri sa ta psoj dhe unë, dhe pastaj mos fol tamam. Hoj me dhe të për mua. Në Amerikë është shku me detyrë, ke qartë? Me detyrë të kujtë? Dreqit Mallkum, ku e di unë? Nuk është punë për mua me ditë. Mendon se demi ka arritur të mirë me rrugë tjera? Këtë dyshim zbuloj e ti? Po kjo është puna jote. Ashtu? Përse pagu është ti? Ashtu, pra, ashtu. Gjithë këtë ambient e ke rezervuar veç për ne dy. Pa më pëlqen. Vënë se unë të ftoj në datë, më ftove ti. Fakt, në shqiptarët e kemi problem në e paguaj darkën i zë. Jemi në New York, darkën e paguajmë për gjysma. Kësa herë jo, ndo shtë njërë tjetër. Këto për gjysmimet e drekave apo darkave mua më shkaktoj një dhimbje të letë fizike. Gëzuar. Duket sikur dikush po kërkon të më ndaj në dush. Mos u frigo, e kam dorën shumë të lehtë. Të bëj cop-cop dhe nuk e ndjen fare. Nëse është ashtu, e çurdhra. Gjallët lodhen, e unë i gjallë jam. I gjallë, po si e ma i ri. Bëllë punove. A kalla në rëzafës dhe të ndërtash? Jo, ma i rëzafa ime. Lëshëm, po në shekush. Dhe ta shekush të doj. Si jam e re, edhe ti nuk je. Po qka tuva, ma?
eja të hajmë. Ti kur nuk do të plakesh? Shri nuk e kom lënë tjerëve. Marove të shku në Kosovë, e kur gjo puna jote? Pse e puna e më kur gjo? Peshi, vëndove, bebeje, alani bashkë, së vitë e me qëtë. A, ba, ba. Nështë asë këmë dashtë, si më konë interesu me për meshku. Okay, okay. Ma si për dhe me dalë që atë, jem të dalë me një djallë. Më pëlqen një djallë për Tiranës, po halë asë ka kur gjo serioze atë. Dhe për herë. Shala të shkonë mirë. Faleminderit, për herë ka të shpejt, po, ani. Ti e din që të onë e ki dhe në qëtë gjithë mojë. Ti e një ndër njerës më të mirë që kom njohën. O burë, kafja është gati. Pak është një kafe më i gru, pak. Sa mirë bane që erdhe. E di, është pako, pako. Ti, gjithë më një i mirë së ardhën. E di, pako. Shko mërë e bane edhe një kafe. Hajde mjë se erdhe. Foltash. Miri ka ikur në Amerikë, të takoj një vajzë. Ti për punë femrash erdhe këtu? Jo, s'kam ardhur për punë femrash. Normal. Ka mallin e Demit, ai e di. Pra nga ka Dema këto informata? Se nga se di, po që i ka i ka. Unë prandaj jam i shqetësuar.
Uj rjedh nga zyra tona, kupton? Rjedh, rjedh, se hidraulikus po përnë si duhet. Unë s'kam faj për këtë pikë. Unë s'mundan dik Amerikën nga Tirana. Amerikën e ke këtu? Kjo është puna jote? Puna ime është të tregoj ty se çfarë di Demi. Se këtë po të tregoj. Po mirë bën që tregon. Ti e di e punë e mirit? E di. E di. Edhe kur s'm ke treguar? Kjo s'është punë për ty. Ti ke punë me Demën. Që ka punë femrash? O, tori, tori. Punë femrash. Flora! Ti a shkoj me pje kafëna me morë në Brazil. Dola, dola. Më falë. U vënova pak, ama ja kam bo kafën për me raktorit. Ani shumë mirë se dhe ka me t'lafdu, ka me thonë betë gruaj. Vaftë mirë. E, madam, vetëm ti duhet a njohësh muzikën? Jo, por unë kam studiuar për arte, nuk kam studiuar biznesin. Nëse është ashtu të lutem, a mund t'ja thuash emrin si që duhet pak? Pse ku gabova? Po për i thua Kamil, mi që s'për i thua Qamil. Qamil? Nuk më pas ka rëndër me në këj emër. Po në fakt nuk t'ka shkuar, sepse a i quhet Charles. Charles Camille Saint-Saëns. What a French late romantic composer. Aha, pe di. Internet ki lezu për ta. Yeah. Internet. Internet? Ha? Që fa do t'ishte bota pa internet? Aty jem dhe onë. Sigurisht gjithë, gjithë jemi aty. Kush më shumë, kush më pak, po gjithë jemi. Një mend, ku kem suar për ta? A ke t'gjuar për Samsonin dhe Dalilën? Samir, pse t'u ma përmend Samsonin dhe Dalilën? Sigurisht nuk kam dëshirë të të friksoj. Unë nuk jam Samsoni. Unë jam Samiri. Edhe flokët nuk i kam të gjata që të mi presësh. Jam Samiri. S'jam asun Dalila. S'jam Dalila. Sërë dashur të i them gjitha për mua dhe ujtën. Sërë dashur. Qëtëso, shpirt. Qëtëso, shpirt. Qëtëso. Qëtëso, më shiko. Më shiko këtu, pëse po qanë? Pëse po qanë? Më shiko më. Nuk duat, më do dhe atë gje e keqë ty. Po qëfar kam gëbuar? Ku kam gëbuar? Të luta, më shiko. Së këndë. Shpi, qëtëso, di. Mës më quaj, di. Nuk jam... Dalila, as kujt as një të keqë nuk jakëm. Di, di. Ka këtu. Vetëm ti mos qaj, të luta. E di që nuk je Dalila. Asu nuk jam Samsoni. Ti e shpirti im që do më bëjt lëndër. Ti e gjithë të gjithë që kam. Që të sovë shpirti. A bisët. Haroj legendat. Haroj legendat. Ti mi vetëm në të dy. Që të sovë. Thank you.
pamë është e mirë. Njëdo. Oh, shkje dhe ju pas ki da në gjokin? Po, dhe ne këna do në gjokin. Gjokin ki fort. Kjo është një mik i familjës. I familjës? Po, mik i familjës. Kjo është ai djali Shqipnis? Kjo është ai djali Shqipnis. Një sekundë se nuk po kuptoj gjë. Ske nevojt kuptosh, pas gjë. Por u e mirë djelëzën, se është thesarë. Pa tjetër dhe darruaj. Kalo një bukur. Pa e nderit, kalo dhe të mirë. Aeroplani linjës New York, Rome, Tirana, E2750, sa pu në aeroportin Zë Tereza në Tirana. Po? Si? A je i sigur se vetëm ti po e për cilë? Ha? Aha. Hej, veç hapi sytë mirë. Kaq. Kështë tjerë? Jepje. Mështim, mështim. Mos ke me rak. A ke ide se kur do të kthehet miri? Ha? Informacionin po e pres, por... Ti e di, zonat kohore të Amerikës ndryshojnë me zonat tonë, që që informacionet po më vonohen. Vonohen, vonohen. Të poshtra janë to zonat kohore. Shko e prit, shko. Nuk të tregoj që ka ardhur miri. Nuk të tregoj. Se nuk e heq flamën. Kujt? Si kujt? Torit. O, trupeshk. Me vrasje nuk rregullohen gjitha punë. Po të shihim pse vrave para të gjithve. Me vrave. Ashtu mund më vrasë dhe ty. Ki meni. Unë gjatë, mendoj, por vepro shpejt. Ti luaj se kam ardhur të losë, e të të bezdisë. Do të të ashtu, a? Ashtu. Do të mbyllësh këtë qështje. Si të mbyllë kështu? Të mbyllësh. Është në rrezik për ty. Do t'i sulmojmë pa më shirëshë. Qëka t'u e fistini? Ta ndresim këtë harabatim? Kur? Kur? Ke shtëpim edhe korisht në këmë ka qenë harabatim. E harabatin dhe të ngele dhe tash. E meritën të jetë mëllkuar. Ska shtëpi të mëllkuar. Ren, njerëzit kanë o mëllkimin, o bekimin. Jo shtëpit. Thank you.
ka mundësi që kjo është era e parë që vjen në Shqipëri. Se po habitesh, era parë është, nuk po majte. Edhe ti pret që unë do të besoj. Ti duhesh më besosh. E po mirë pra, pas ka mision të vështirë të të tregoj Shqipërinë. Hej, shikoj rrugën le misionin. E më grue, e më. Po kur kush ka guzuar të më ngus mu? E që kam gjallë, pra e rëter. Merë ujë. Kush të lypi ujnë? Merë, merë, se tu ka tha fyti. E më grue, më grue. A e gjete baterinë për mobil? E gjeta. Për shërrin tam. E dita që dikun ka plasë shërri. Ndjetë sa kështë të shku në Tiranë. A një qka? Ku po e sheti shërrin këtë? Po qka kështë të lypë të shkoj vetëm Tiranë? A vetëm ka shkua? Vetëm që besa. Së po hupet New York, për jake dronë se po humpet Tiranë. New York i njef rrugët. Valla malo ja kenisë në plakë. Më plakë unë. Për plak e maru jam marë. Ani, a vetëm ishë në Tirana? Jo, kishtë të takuar atë komandantin. Samirin. Po kjesë qenë ka për përhajt. Qysh për përherë pa ditur unë? Qysh? E more vesh. E që besa nuk pën? Malo, ti me pusht të ishte me marë mu. Pa ishën kote të tjera atër. Kjetër ku është edhe tash. A i komandant të jëtë pushken për luftë të kishë pasë. E fjallin e mirë për këto punë. Samir e kishe. Samir, pra. Samir, pra. Doja të bëhesh e gruaja ime. O, Zot. E kam seriozisht? Po, apo ja? Po, po, si jo. Par nuk dua të gutem me dashmin. Së pari dua të bëj kena gjegje në rrugov, okej? Okay? Problem. Yeah.
Falem du që adeo im është ka që bukur. Se po kesh. Adeo malit është dhe adeo em. Anima se edhem pra, se po kesh. Nuk po kesh, jo. Po pa ikzojmë gëzimi tënë. Shumë bukur. E unë mendoja se me gryk të rugoves nuk ka. Edhe nuk ka. Në fakt, se cilja ka bukurin e vetë, përshë. Ta shi ka ma bon qefen. Jo, nuk po ta bëj qefen. E disa erë kam qimë ty? Mbi 50 erë. Wow. Edhe asë njërë nuk të kam takuar ty. Erda në rrugodhe dhe të takova ty. Si më zëtem që kryka rrugodhës është me bukur në bërë. You're so cute. E ki me drejtë. Po më pëlqen që shëtitin të më përfundojnë pikrish me këtë gryk. Grykën e Valbonës. Tu është problemi që ti mendonë se i ke partë gjitha. Për të qenë më sakt, këtu nuk jemi në gryk të Valbonës, por në gryk të Dragobis. Dragobis? Po, pak më lartë është shpelle Dragobis. Këtë gjuar për Bajram Zurin, për bëmat e ti, për... Tani do t'i shpjegoj gjithë. Tepër, po më përgjën gjithan, tepër, tepër. Edhe pse legenda mbi Rozafën, zi, parës kër hynëm në për ato hyrje terta, mu duke se po e ndëgje edhe ofshamën në saj. Oshtë të mërshme, të të murosit një grua, vetëm për t'i mbajtur këto mure të forta. Ti mos e mërë seriozis, është thjesht një legendë. Po, po, ama... është një lloj metafore, që po nuk u krijua diçka, nuk mund të realizohet një gjë tjetër. Ama prap, kur i ndëgjoj këto gjëra, disi më bëjnë për çfarë? Nuk ke pse shan. A të kujtohet Zhuj, kur ishim në Rugovë, më tha diçka shumë interesante. Pa e dhonë të dhimshmen, nuk mund ta marrësh të kojshme. E thash mirë. Tamam si Rugovas ki ti ngëllu. Po, ki drejt, ama... Zi, mu këto legenda, vdekje... Preferoj diçka ma të bukur, diçka... E legendë bi dashurin, për shambull. A, po tjetë ashtu... Shkojmë në hotel. Sa të bukra. Tani përveç luleve, kam edhe një pyetje për ty. Çfarë pyetje? A nuk u lodhe duke bërë fotografi? Ku më lodh me këto foto? Shi. Veç që ke fillu ti pak me mlo se mu ke bosi roje. Like my bodyguard. Mirë të ero, nusë e rëgovës. Bëj foto sa të duesh, kalaja është e jotja, ja dhe qelësa të kujke. So funny. Ha ha.
Jelza! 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 Alo. Trude mos më shqet. Pas një informat nuk e kemi për këtë rast. Tër? Çfarë ka të? S'ti çfarë të them. Ti vetëm se që kur më keni futur mes tyre, shoh një interesim të jashtëzakonshëm të Demës, t'ju bëj juve pal. Se unë pse nuk di asgjë për këtë interesim të jashtëzakonshëm? A mund të më shpjegojë dikush nga jetë o dy pse nuk di asgjë për këtë interesim? Se ko marrë seriozisht këtë punë, me thonë drejtë. Fjallë që mi thoshtë e Tori për juve me duke shimë broçkulla. Edhe ja që farë në doli nga broçkullat. Ju mendoni se grupi i Demës e ka grabit shikën? I Demës, i Demit, i Lopës, a i Qenit, a si dreqin i ka në emrat, a? Dikush kanë këta e ka të bërë. Dhe jam i bindur që nëse i është interesuar për mua që të më bëj mua njërin prej grupit tyre, atyre të këta duhet kërkoni. Tori di për vrasit brenda për brenda të klanit Demës. Di edhe për mitosje. Edhe për rrjedhën e informatave në njën ka halkat e zinxhirit të doganave. Mbi këto pista i kemi orientu hetimin që ta rrim të koka. E di. Tani për tani jam interesuar vetëm për çështjen e rrëmbimit. Për rrëmbim s'kam dëgjuar kur. Po ju bini dakord, edhe unë tani shkoj dhe ja ve flakën. Nuk është hera parë se flet me këtë rrëmbim kë. Dhe s'ja kushtoj hiç. Se në qofse duhet, spërtoj, po shkoj futem dhe në ferë. Se kam kursyer kur, nuk doja kushtoj tani. Edhe bashkë me ta digjit edhe djelza. Këto raste nuk kërkohet vrull. Për mendje. Jam i bindur që nëse ata e kanë rrëmbyer, do telefonoj. Alo? Edhe njerë? Përfaqësuese e zyrës amerikane, Miss Gallagher. Let hy. Kur ndani? Bëni kujdes çfarë flisni se nuk bëhet çka me atë. Fol ti pash perëndinë se unë nuk di anglisht. Ai se di ajo shqip më mirë se ti. Përtheu ti. Përshëndetje, Miss Gallagher. Besoj se e keni studiuar përgjigjen që ju a kemi dërguar. Patjetër, po bëjmë çfarë të mundemi. Si po shifet, nuk mjafton. Ndoshta ju keni përvoja më të mëdha në këtë punë, por ne... Pos përvojes, lypset edhe vullneti pa lëkundër. Ju mendoni se ky vullnet po mungon nga ana jon? E di më raportin tuaj me shtetasën ton. Por kanë frikë se nga dëshira madhe për ta shpëtuar, mund të gaboni dhe ajo mund të psoj. Unë jam i fundit që dëshiroj këtë gjë. E di, pra ndaj hapni sytë. Në rrugë për Tiranë është ekipi FBI. Ai nesër do të punoj bashkë me ju. Besoj se nuk keni diçka kundër. Si të kemi kundër kur ishim ne që ju kërkuam ndihmë dhe ju jemi mirënjohës. Pres nga ju, që të jemi në kontakt 24 orë në ditë. Okej. Okay. A t'ju shoqëroj? Nuk ka nevojë. Ktheju një punës. E u po grua burnore, kja ka grën e adresit.
ka drejt që në dhe ashtu me t'kallëzu. Nëse jo mua, atër kuj tjetër? Nuk di, po kom frikë sa u bashku mës për mes vetën. E teksia për ne kanë përfunduar. E, malë. Mjaft kam qenë vetëm. Nëse e kam shpëtuar kokën në luft, atër dhe ta shpëtaj edhe në paqë. Mëse nga të më fatin. Çfarë thua, nuk të kuptoj. Mos luaj me kokë. Dhe zhjogallë, ti e di se çfarë do të thotë të humbas është fëmijë. Se ti nuk e di. E di. Dyherë më shumë se ti, bile. Nësof se do të humbas djelzën, atër unë nuk do të ruaj kokën time. Si thua ti? E kom humbur djalin dhe nuk duat që ta humbë dhe vajzën. Nëse kjo ndodh, atëherë për mua jeta ka përfunduar, gjithsesi. Po dhe po. Çfarë ke? Nuk po më dukesh mirë. Qysh çka kam? I kanë grabit çikën ditën drek. Cilën çik? Ku? Po më falë se nuk është kjo punë për ty. Nuk e besë të konë? Te din që më njëri besës? U e di, bre burje dhe u te di, po është Amerikane, nuk e njeti këte. Është e Rugovës, qika e Malpeps, nuk e nje. Qika Malës? Djelza? Ku e njeti djelzën? Si se njën e djelzën. Isha para dy javë në New York, u takova me ta. Sfiladën e saj. New York? Po. Në koftë ashtu, Shqipnin kam e rëtullu. Penzirë se jo. Au! Tepërja keni shtrënguar duart, dhe nuk e dua mallin me nishana, se i bje vlera. Ha, moj bi, atë kanë dhonë me honë. S'jam unë e bia jote. Nuk i e, ash? Nuk jam, se ta kështë dite kujna ndryshe ishe silti me mu. Ndryshe? Ndështëta nuk e di e kuja je, por e di për kënd je. Zidhe janë i duart. Sillen një bukën, e t'ja sërit të rikë këtu, dresa ta dërgoni të vendi. Okej. Jam ishte edhe burë. Se nuk e dhe lartë në shtypë, se po për të... Nuk deshe të shesëj. Qka u bëhë kështu, Amiri? Su bëjmë e rakë, më lë. Do të marri fundë shpetë. Jo, burë. Sështë fjallet e më rakë. Jenë qikan nga Amerika. Shkën koka këtu në Shqipëri. Thash më su bëjmë e rakë. Ja vë flakën të gjithve për ndodhe gjithë djelësës. Nëse ndodhe dhe shka djelësës, qëfar fitimi ka mund nëse ti e kalë edhe krejtë Shqipërinë? Nuk do t'i ndodhe asgjë e keqe, të garantoj. Miri, ti me nje. Nëse pozita që e ke, të pengon të beprësh, ashtu si që lipin kriminelt. Beproj unë. Po, Mali, nuk ka nevoj. Kur them nuk ka nevoj, nuk ka. Në besë tonë. Eu. Po ku je, bra birë? Që sa ku ke humbur e ka humbur fia. Apo më duket t'ka hy ujt në veshe, nuk po ndije. Ke thënë diq mirin. Mirin po ndjek. Ullu. Revolin që ta kom dhenë, ku ke? Se pare me t'jo? Okej. A ka diska tre, apo endë je telefoni shurdur, e? Telefoni shurdur s'kam qënë në njerë, dhe s'kam për të qënë.
Se t'isha un telefon i shurë, nuk do isha këtu tani. Morë si shumë ke marë zemër? Gjithmonë kam pasur zemër, prandaj jam me ty. Ke drejt, ke drejt. Ani? Ani hiç, jam që për mirë. Për ndi ka pasap. Ani? Erdha të tregoj që mirë ti ka rëmbyrë të dashën. Çka po thua bre? Kur pas ka ndodhur kjo? Ka disa ditë. Interesant. Apo e ti kush është pas saj punë? Këtë policia nuk e di. Ti kërkon ta di unë? Do të që erdhe vetëm të me tregor se ja kanë kidnapuar Mirit femrën, a? Jo, erdhe të propozoj një plan se si të shpëtojmë femrën Mirit. Ne t'ja shpëtojmë femrën Mirit. Interesant. Po pse jo? Nëse ne duham t'a bëjmë pala, atër kjo është shumë mirë. Ne ndimojmë atë, a i në ndimojmë ne. E, po që na jo mi e mërëtori. Ti pasi miri, i këthen ku duhet frika. Jo ndima. A jeni gati? Ne kemë përpunua dhe i në detaje sulmin. Se nuk po nisëni? Po, prisim urnin tuaj. Tori është atje? Po, aja është shumë afër djezës. Atër e shkojnë. Unë do t'jem makinë me ty. Do t'i bashkan gjitësh aksionit. Pse ka ndonjë problem? Po, pse nuk po përsi nga zyra? Sepse ky është aksion ime dhe nuk u zonë të shtoj. Nuk e besimin mu? Rëmbimi djeldës është si të tuash në zjarin. Edhe ky zjarë do të djek. Shkoj. Policia madhe është njësur drejt nesh. Lemër se vajzën e kam ngrushën. A të gjove qëfar thash. Policia madhe është njësur drejt nesh. A një që ka mërë policia, policia i ka punë të veta. Ata duhet të arsytojnë rrugën disi. Kush vajza? Fetori. Do ta shojmë vajzën në vend sigurt. Astrid, lutem mos bëj panik. Panikun nuk e dua unë. Po nuk është panik, është për kujdesje. Ti po më thon mua? Pa e kim kush jam unë për ty? Soy en la policía. Uy, Anis. Dersa te alargoy. Vendi shërthuar nga gjitha krah, tre nga ne janë vrarë. Të pyete. Vetëm ti më pyeta. Unë isha roje. Ikim dem. Ka. Ania erdhët. Sa delët majt kanë parkuar makinën. Edhe aty mund na zhvojnë prita. Thank you.
je mirë. Këtu ka plagosur, shpejt kapeni. Silleni ligun. Djelca? Babë. Qire? Mirë shik? Mirë jo, mon, mirë, mirë. Samir, Samir, mbaho, brebuon, mbaho. Mirë shik. A ke dhimbje? Ose më bëjt qeshtë të më plaka. Hajtë se plaka e partë dhe me tjera dhe mësojsh. Bravo, burr. Ky është ai që më shpëtoi mua dhe djallin. Ti s'di që të falenderoj. Ti më shpëtove mua. Kurse djallin e ka shpëtuar Zoti. Kishe shumë fat. Sa mos bëni dasëm pa mua. Qëse do të vishë në datëm, do të qërojsh. A kështu? Qërojnë në datëm, së më qërojnë në shpitali. Mirë, mirë, po, hajde. Ikë mirë. Cilin sot e jemi mbledhur. Me frak të derës kemi nusën Djelca Pepaj dhe dhëndrin Samir Bardhi. Andaj, ti presi me duar trupitje tuaja dhe në këmën sa e bukur ka ta nusja. Spitali vetëm për të ardhur në dasëm? Nuk jam normal, s'të them. Nuk jam normal. Gëzohem. Alia, Gjeri Gjelez Alia, prapa më vjen historia. E po mirë pra e mori lumi historinë. Hadë gëzohem. Këtë kërëshqi e kemi pritur 100 vjetë, dhe të trashegohemi pres pas prezi, në një flamur. Ku që si? Kljumët, gëzuar, u trashegofshi. Gëzuar. Gëzuar, zonja. Gëzuar. Gëzuar.